pas luftës. Edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka përkujtuar masakrën e tmerrshme të Mes, përsa ajo aktualisht gjendet në vizitën e saj dy ditore në Maqedoninë e Veriut. Për më shumë informacione lidhur me vizitën e presidentes Osmani në Maqedoninë e Veriut, na tregon kolegja Qëndresa Tërshani, e cila po e përcjell këtë zhvillim. Përshëndetje Qëndresa, linja për ju. Po, në fakt, presidentja Vjosa Osmani e pati goxha zorë që në këmbë të vije nga komuna e Tetovës, atu ku u prit nga kryetari i kësaj komune, për shkak të numrit të madh të njerëzve që kishin dalë për ta pritur presidentën e vendit, qysh nga hyrja në qytet deri këtu. Pra po besoj nga pamjet edhe mund të shihni, ka njerëz të moshuar, të rinj, fëmijë, besa të veshur dhe me simbole kombëtare dhe me veshje kombëtare, kanë bërë një pritje të themi kështu madhështore për presidentin. Presidentën Vjosa Osmani, cila shënoi edhe në Tetovë një moment historik, pasi u tha që është presidentja e parë që e viziton Tetovën. Aktualisht, presidentja gjendet brenda shkollës Iliria, aty hyri bashkë me kryetarin e komunës dhe me stafin e shkollës për të diskutuar mbase për problemet dhe shqetësimet që i kanë shqiptarët në Tetovë. Pak a shumë tematike ngjashme ishte edhe në takim me kryetarin. Megjithatë, u tha se presidentja u premtua kështu nga presidentja që do të ndihmoj dhe do të punoj që të drejtat e shqiptarve që jetojnë në Kosovë, Maltëzi, po ashtu edhe në Serbi të mos shkelen dhe të avancohen edhe më. Presidentja do të vazhdoj agendën edhe tutje, pra këtu në Tetovë do të vizitoj disa shkolla dhe do të ligjëroj në Universitetin e Tetovës dhe gjitha zhvillimet për këngjarje do të sjellim në edicionet e tjera. Po ju lëm pak me atmosferën festive që po mbretëron këtu te shkolla Iliria në Tetovë. Faleminderit Qëndresa për pamjet dhe informacionet që sot.